Kreu i koalicionit Nisma Shqipëria bëhet Adriatik Lapaj ka deklaruar se qëllimi i tij kryesor është të shpartallojë sistemin e listave të mbyllura të kandidatëve për deputet, duke i djegur ato. Gjatë një takimi me qytetarët, Lapaj u shpreh se politika tradicionale po përpiqet ta mbajë peng të ardhmen e Shqipërisë, duke theksuar se lukunia e së dieshmes po zihet. Ai theksoi se ka vendosur të shkojë me lista të hapura, duke shtuar se duhet të shkojmë në parlament me dinjitet ose kur mos shkofshim. Lapaj në këtë mënyrë ka nënvizuar angazhimin e tij për një ndryshim të thellë të sistemit zgjedhor dhe politik të vendit, duke ftuar qytetarët që të mbështesin një lëvizje që jep më shumë mundësi dhe ndikim të drejtë për drejtë atyre në zgjedhjen e përfaqësuesve të tyre. Gjë, më mirë do bëhet. Po pse erdhëm në këtë pikë? Pse erdhëm në këtë pikë? Se nuk është se zgjuam një ditë dhe thanë do bëjmë këtë, jo. 14 muaj më parë shkruam një projekt ligj i cili bazohej në një vendim të gjykatës kushtetuese që detyronte parlamentin ta shpënde sistemin e mbyllur. Shkruam një projekt ligj për hapjen e sistemit dhe të listave dhe ja quam parlamentit 140 deputetë në emër të përveçëm secilit. Si do thoni ju, a e mori në një prej tyre që çonte përpara sipas kushtetues? Zero, asnjë. Pas kësaj, zbritëm qytet në qytet, erdhëm dhe këtu në Lushnjë, ku morëm rreth 1500 firma nga ju të nderuar qytetarë. Dhe quam në parlament 2 projekt ligje, një për votën e diasporës, që ja dole me përcilën e mi krenar. 2. Hapjen e sistemit zgjedhor, demokratizimin e Shqipërisë. Nuk e miratuan, se miratuan sepse ajo është mundësia që ata ta mbajnë peng popullin tonë siç e kanë mbajtur. Nuk u dorëzuam. E morëm dhe e kundërshtuam atë vendim në gjykatë kushtetuese. Por ju e dini si ky vend. Në gjykatë kushtetuese prap nuk e lejuan, duke synuar ta mbajnë peng Shqipërinë. As sham, as maukuam, as gjyqtarët e as një tjetër. Por zbritëm dhe kërkojmë sot politikisht të shpartallojmë ato lista përmes djegjes listave të mbyllura, që nesër të shkojmë të japim parlament. Por ne do kishte shumë komode të zinin të gjithë kryetarët e televizjes, vendet e para në përqarqe, si shplukunia së djeshme se keni parë po zihen. Por jo një zëri vendosëm të zbresim në listat e hapura, ne të shkojmë në parlament i dignitet, ose kur mos shkofshim. O me dignitet, o kur. Ndaj, kur të qojni nga ky shesh, flisni me njerëzit, mos i lini të manipulojnë, bindini që kjo është mundësia për ta çarë sistemin e tyre, që sa herë u rrezikohet bëhen bashk, sa herë kërcënojnë ekzistencë bëhen bashk, sepse për ata nuk është thjesht politik, po është biznes me vlerë 9 miliard dollar, aq sa vlen buxheti i shtetit shqiptar. Po çfarë kemi kërkuar ne? Se ne ende si jemi në fushatë, se kur të nisë fushata, do jetë aq e zjarë dhe aq madhështore, sa do e kuptojnë çfarë kanë bërë. Ne nuk kemi dalë këtu, tu themi njerëzve, si dhe i dëgjuat këta tanët, tu themi njerëzve, na votoni ne, se ne jemi më të mirë se ata. Ne nuk kemi dalë në për Shqipëri e në për diasporë, tu themi njerëzve, ne jemi më të zgjuar a më të ndershëm se ata. Ne nuk kemi dalë për të bërë këtë ndasi. Ne kemi dalë për të kërkuar njerëzve një bashkim të madh, pavarësisht dallimeve, për të demokratizuar Shqipërinë me 4 shtylla kryesore. 1. Vota e diasporës për të cilën luftuam dhe realizuam. 2. Demokratizimi i Shqipërisë përmes hapjes së listave, që të mos i zgjedhin më kryetarët deputetët, por të zgjedhin qytetarët. Unë të nderuar qytetarë të Lushnjës, kam sot një pyetje për ju. Pasi erdhën para 4 vitesh dhe u morën votën për të qeverisur, deputetët që votuan përmes partive të tyre, a erdhën më për 4 vite të mbledhin e të pjesin për ligjet që miratojnë atë parlament? Po, po, jo. A e dini pse nuk kanë ardhur?
sepse ata e din mirë që deputet nuk i bëni ju, po i bëjnë kryetarët, sepse ata e din mirë që deputet nuk i bëjnë qytetarët, po i bën partia. Do kryetari i rendit në listë fituse, zdo kryetari se nuk i shërben i nxjerr nga lista. Dhe kjo është ajo që duam të bëjmë. Ta shpatalojmë të sistem bandash që i detyron njerëzit të votojnë të keqen në të vogël.